Mirë se vini në Ditarin e orës 9 në ekranin e A2 CNN, pas pak minutash do të ndiqni. Më 19 dhjetor bëhet betimi 8 antarëve të SPAK tek presidenti i Republikës. Me shkrirjen e krimeve të rënda, prokurorët përkatës u caktuan në detyrat e tjera. Pedagogët e gazetarisë dhe juridikut kundërshtojnë miratimin e paketës anti-shpifje nga mazhoranca, është cënim i lirisë së medias, thanë ata. Tërmeti shtyn në janar draftin e opozitës për reformën zgjedhore, aleatët e Bashës janë të ndarë për të ulur në tryezën e rindërtimit të thirrur nga Edi Rama. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në transmetim të drejtë për drejtë me Ditarin orës 9, ku si çdo ditë tjetër do të merrni raportimet dhe përmbledhjet informative që vijnë nga ngjarjet e minutave dhe orëve të fundit në vend, por edhe rajone botë si këto. Nis rindërtimi i banesave të dëmtuara në Durrës nën asistencën e grupeve izraelite, ndërsa shiaku ngjan si një sken krimi. Në shumë banesa vendoset perimetri i sigurisë. Konservatorët kanë arritur një fitore historike në zgjedhjet e përgjithshme në Mbretërinë e Bashkuar, triumf i rëndësishëm për kryeministrin Johnson, që thekson se do të përmbyll divorcin nga BE. Nga ana tjetër, laboristët kanë pësuar humbjen më të rëndë të viteve të fundit. Derbi i kryeqytetit hyn në fazën e nxehtë të tij. Partizani kërkon të ruaj kreun e renditjes, ndërsa Tirana t'i jap fund turisë negative, e cila zgjat prej 6 vitesh. Të nderuar shikues, e nisim këtë përmbledhje informative me zhvillimet nga aktualiteti në vend. Prokuroria për krimet e rënda do të pushojë se ekzistuari në 19 dhjetor për t'i hapur rrugë nisjes së funksionimit të SPAK. Këshilli i lartë i prokurorisë vendosi të transferojë prokurorët aktual të krimeve tek Prokuroria e Tiranës, ndërsa ish kryeprokuroren e përkohshme Arta Marku në apel. Ndërkohë, kreu i KLP-s njoftoi se në 18 dhjetor do të intervistohen 3 kandidatët për kreun e SPAK. Po, kjo është e saktë. Në datën 20 nuk do të ketë më prokurorit krimeve të rënda, as gjykat krimeve të rënda. Ne kemi koordinuar qoftë me presidentin e Republikës, qoftë edhe me Këshillin e Lartë Gjyqësor, që në atë datë institucionet e reja në nivel prokurorial dhe gjyqësor të jenë në eficiencë. Prokuroria për krimet e rënda nuk do të ekzistojë më pas datës 19 dhjetor, datë kur 8 prokurorët e zgjedhur të SPAK, prokurorisë së posaçme antikorrupsion, do të betohen para presidentit të Republikës. Pas këtij betimi, merr jetë SPAK, struktura e re hetimore që do të hetojë zyrtarët e lartë dhe politikanët e akuzuar për korrupsion dhe për përfshirje në krimin e organizuar. Për shkak të shkrirjes së prokurorisë së krimeve, në mbledhjen e së njëjtës, KLP vendosi transferimin e përkohshëm të prokurorëve që aktualisht janë pjesë e shkallës së parë e të dytë të saj. 12 prokurorë të krimeve, mes të cilëve edhe titullaria aktuale, Donika Prela, u transferuan në prokurorinë e Tiranës. Pjesë e kësaj liste është edhe prokurori Anton Martini, kandidat për SPAK, i cili ka dalë në seancë dëgjimore në vetting, por ende nuk është shpallur vendimi përfundimtar për të. Në prokurorinë e kryeqytetit u caktua edhe prokurori i apelit të krimeve Isajata. Ndërsa ish prokuroria e përgjithshme e përkohshme, Arta Marku, do të transferohet në prokurorinë e apelit Tiranë, vendim që hyn në fuqi në 1 janar 2020. Pas kalimit në apel, Marku humbet edhe pozicionin e saj si anëtare e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi për vitin e ardhshëm. Sipas KLP, transferimi i përkohshëm i prokurorëve do të zgjasë 3 muaj. Takimet e përkohshme që bëjmë ne nuk kërkojmë pëlqimet e prokurorëve. Këto janë ato mënyra veprimit të Këshillit, ku Këshilli ka si interes primar sistemin. Pra ne duam bëjmë sistemin funksional dhe e përdorim caktimin e përkohshëm. Kreu i KLP, Gent Ibrahimi, tha se në 18 dhjetor, Këshilli do të intervistojë 3 kandidatët, Arben Kraja, Edvin Kondili dhe Altin Dumani, mes të cilëve do të zgjidhet kreu i SPAK. Ndërsa ambasada amerikane vazhdoi publikimin e videove që informojnë publikun mbi institucionet e reformës në drejtësi, duke u fokusuar këtë herë te SPAK, struktura e posaçme antikorrupsion. Qeveria e SHBA-s është e përkushtuar në luftën kundër korrupsionit, thekson mesazhi, dhe kjo luftë është prioriteti i ambasadës amerikane në Tiranë. Me të ngritur, SPAK do të shënjestrojë korrupsionin e nivelit të lartë, sqaron ambasada, ndërsa nënvizon se kjo strukturë do të funksionojë në mënyrë
mënyrë të pavarur. Ditët e shkuara të zyrtarëve të korruptuar dhe bozëve të krimit që ishin të paprekshëm po vjen fundi, thot ambasada amerikane. Për të trajnuar stafin e SPAK në janar do të vinë nga shoqat 35 prokuror. Seanca dëgjimore me pedagogët e gazetarisë rezultoi më e ashpra në Komisionin e Medias, ku prej ditësh po diskutohet paketa antishpifje. Përballë thirrjeve në korr për të mos e miratuar draftin që cilësohet si cenzurues, majoranca duket e vendosur të vazhdojë, duke kaluar në diskutim nen për nen. Gjatë gjithë seancave dëgjimore me njerëzit e medias për paketën antishpifje, ajo e sejntes ishte më e ashpra. Mungesë tani është kur tjetër flasësh të ti, para veni. Mirela Kumbaro nuk ishte e vetmja ndaj të cilës u adresuan kritikat e pedagogëve të gazetarisë. Një zëri ata i quajtën dy ligjit e qeverisë si rikthim në diktaturë. Pse nuk nxehesh kur sillet keq edhe kryeministri jot në zonë? Zoti Marku, të lutem. Figurat e kryeministrit i përkthejmë ligjet. Jemi në sistem diktatorial këtu. Kap çat kapësh bën një ligj. Metafora Kazanit po shndrohet në ligj. Nesër fëmijët tuaj do jetojnë këtë vend, nuk do zgjellin ndoshta karrierën tuaj, do kenë nevojë për hapësirën e fjalës lirë, do duan të bëjnë profesionin e gazetarit, nuk duan të bëjnë ndoshta profesionin e lakeut apo të servilit. Por ndërsa majoranca mbron qëndrimin e saj se ligjet nuk janë për censur, por për rregullim, njerëzit e medias ju desh përballën dhe me disa prej deputetëve të opozitës, që ndryshe nga kryetaria e komisionit Fatjona Dimitri, kritikat nuk i kishin ndaj ligjit, por ndaj gazetarëve. Të shtojmë edhe një gjë se si financohen këto portalet. Kush janë këta biznesmenët nga opozita dhe nga majoranca që ju financojnë dhe ju japin lekët, se do t'ja nxjerrim dhe me fakte ato lekët që merrni. Nevojë për përmirësim në paketën e qeverisë, vërin dhe pedagogët e juridikut, por majoranca duket e vendosur për të vazhduar punën. Se puna për të përmirësuar ligjin, mbas rekomandimeve që kanë si grupet e interesit, fillon nesër. Prej ditësh shoqatat e gazetarëve i kanë kërkuar majorancës të rriqet nga nisma e saj, duke u referuar dhe kritikave të ndërkombëtarëve ndaj paketës së qeverisë. Këshilltari i Komisionit të Helsinkit në Kongresin Amerikan, Bob Hande, konsideron problematike për Shqipërinë nëse do të miratoj paketën e ligjeve antishpifje. Do t'jetë e vështirë që Shqipëria që të ngrej zërin për lirinë e shprehjes në ato vende të OSBE-s të cilat kanë më shumë kufizime se Shqipëria në këtë drejtim. Përmes një interviste për Zërin e Amerikës, Hande nxiti qeverinë dhe parlamentin ta rishikojnë paketën antishpifje sipas sugjerimeve të përfaqësuesit të OSBE-s për lirinë e medias Harlem dhe u bëri thirrje politikanëve në vend të bëjnë kompromise për të mirën e vendit. Sigurisht, kur bëhet fjalë për të ngritur zërin për lirinë e shprehjes, për gjendjen e të drejtave të njerëzit brenda Rusisë që nuk është e favorshme ndaj shoqërisë civile dhe lirisë së shprehjes, pozita e Shqipërisë do të forcohej po të lëvizte në një drejtim pozitiv, duke e konsoliduar lirinë e të shprehurit. Si kryesuese e radhës do të nxiste vendet e tjera të ndërmarrin hapa për të respektuar angazhimet e OSBE-s për lirinë e shprehjes, median e lirë dhe mbrojtjen e gazetarëve investigativ, tha këshilltari i Komisionit të Helsinkit. Te kjo temë diskutimi do të mbetemi me ish ambasadorin profesorin Lisen Bashkurti, i cili është bashkuar sot me ne në studion e Ditarit. Mirë se vini. Mirë se gjeta. Zoti Bashkurti, ne jemi kryesuesit e radhës të OSBE-s, një mision shumë i rëndësishëm të cilin Shqipëria e merr përsipër për herë të parë, një përgjegjësi e madhe dhe ju keni bërë një analizë të situatës. Ku e nisni me shkëlqimi, nis nga brenda. E kemi në shkëlqimin për të avijuar më tej me kryesimin OSBE-s, që është një mision me përgjegjësi të larta i rëndësishëm, me edhe disa nëndetyra për cilat nuk e di sa të gatshëm jemi sipas jush. Ky është një moment shumë i rëndësishëm për Shqipërinë dhe shqiptarët në përgjithësi. Është para herë që Shqipëria vihet në krye të një organizate të madhe euroatlantike me 57 shtete, vendet e Europës, të Azisë Qendrore dhe Veriore dhe të Amerikës Veriut. Shumica të cilëve janë demokraci të konsoliduara, ekonomi të zhvilluara, me prestigj dhe reputacion të lartë ndërkombëtar. Natyrisht që për Shqipërinë është sfidë shumë e madhe, e para për mungesë përvojës dhe të kulturës diplomatike multilaterale për të drejtuar organizata të tilla, por mendoj unë sfida më e madhe është që objektivat kryesore që ka në targin e vet OSBE-ja lidhen me sfidat kryesore të brendshme që ka Shqipëria. Edhe përbën një situatë asimetrike, unë nuk jam në gjendje ta them se si do ta menaxhoj. Por ajo që unë mendoj është se me të vërtetë tendenca për ta përdorur si moment për ngritjen e reputacionit ndërkombëtar të Shqipërisë
do të varet e suksesshme ose jo nga fakti nëse hecim brenda, nëse shkelqejmë brenda, nëse në 3 drejtimet që ka OSBE-ja, çështjet e sigurisë, çështjet e lirisë e drejtave të njerëzit, të shprehjes dhe të medias dhe çështjet që kanë të bëjnë me ndoshta dhe me zgjedhjet pluraliste, si misioni i rëndësishëm. Me zgjedhjet parlamentare të lira të ndershme janë 3 objektivat që përbëjnë në misionin kryesor të organizatës. Në këto 3 fusha ne jemi për hir të së vërtetës do të thënë jo aq të shkëlqyer, madje jemi mjaft problematik. Ju parashikoni vështirësi në këtë rrugë dhe mision të rëndësishëm për Shqipërinë, madje ajo që të bën përshtypje në një shkrim tuaj është se ju, ndër të tjera, analizoni edhe frazat me cilat kryeministri ju adresua vendeve anëtare edhe kur mori zyrtarisht drejtimin e OSBE-s. Ai anashkaloi sipas jush disa prej momenteve kyçe dhe objektivave më të rëndësishëm. Çfarë vëreni në fjalimin e kryeministrit? Unë e kuptoj pozitën e kryeministrit shqiptar që është në një situatë shumë të vështirë, ai duhet të lançojë objektivat e organizatës në fushat kryesore të saj, në të cilat Shqipëria është bërë objekt kritike në tërësi nga faktori ndërkombëtar, BE-ja, Departamenti i Shtetit, Këshilli i Europës, por është bërë objekt kritike edhe nga vetë OSBE-ja. Në mënyrë të veçantë tërheq vëmendje në kapitulli për drejtat e njerëzit dhe liria e shprehjes dhe e medias. OSBE-ja këtu është shumë e fokusuar si një fundament i demokracisë dhe lirive drejtat njerëzit. Shqipëria paraqitet një gjendje problematike. Pikërisht në këtë periudhë neve po konfrontohemi ndërkombëtarisht me shumë institucione, organizata, përfaqësues, personalitete të medias të cilët e kanë kritikuar rënd paketën antishpifje. Pikërisht, së fundmi kritikat na vijnë nga OSBE-ja për lirinë e medias, madje edhe për zgjedhjet. Po vetë OSBE-ja ne ka kritikuar ashpër Shqipërinë dhe ka insistuar shumë për të bërë ndryshime serioze, për të zgjeruar lirinë e shprehjes dhe të medias dhe jo për të tentuar për ta kapur dhe për ta kontrolluar atë. Së dyti është problem shumë i madh është çështja e zgjedhjeve të lira demokratike. OSBE-ja ka një agjenci të veçantë që është ODIRI, që merret posaçërisht me zgjedhjet e lira demokratike. Shqipëria ka probleme serioze me zgjedhjet, që nga parimet themelore të pluralizmit, të cilat janë cënuar rënd në zgjedhjet e fundit lokale në Shqipëri, ashtu edhe me tërësi standardet dhe kriteret e zgjedhjeve. Ne jemi ballafaqur me probleme të mëdha që kanë të bëjnë me vjedhjen, manipulimin e votës, kontrolli politik i mediave, dyshimet e financimit, korruptimi i faktorëve keq, administrimi, mos funksionimi i administratës zgjedhore, e shumë aspektet e tjera të cilat kanë cënuar rënd. Unë nuk e di, nuk jam në gjendje vetë të ta kuptoj se si dhe në që mënyrë do të paraqitet drejtimi i OSBE-s nga Shqipëria, kur brenda ne kemi probleme shumë të mëdha. Megjithatë, për shkak të agjendës edhe vendimeve ndërpolitike, të cilat janë decisive në këtë moment, Shqipëria e ka marrë ose është dashur ta marrë përsipër këtë mision. A ka një mënyrë se si mund ta kapërcej këtë sfidë? A mund të nisë kështu siç propozoni ju në shkrimin tuaj, me shkëlqimin nga brenda, me rezultatet që vijnë nga Shqipëria? Unë mendoj se ashtu do të filloj, se nuk ka rrugë tjetër. Nuk mundet të vijojmë sjelljen politike të brendshme ku do të dominohet nga propaganda, nga përpjekja për manipulim, për falsifikim, për trukim të fakteve të zhvillimit të brendshme, për tendencë për të muluar, kamufluar situatat e krizat e brendshme. Kjo nuk mund vazhdoj në arenën ndërkombëtare. Artikulimi ndërkombëtar në një organizatë multilaterale të dominuar nga demokracitë e konsoliduara kërkon shumë sinqeritet, shumë transparencë dhe shumë përgjegjësi. Nuk mund të kalohet me fjalime pompoze, nuk mund të kalohet me tendenca për të manipuluar, për të justifikuar. Shqipëria në OSBE do të jetë përballë 2 sfidave, ose do të marrë anën demokracive të konsoliduara, do të mbështesë problematikat kryesore të bazuara në vlerat e tyre, ose do të marrë anën e demokracive hibride, shumë problematike, të cilat gjithashtu janë prezente në OSBE. Megjithatë, zoti Bashkurti, a do e ketë këtë luks të përzgjedhjeve? Shqipëria duke marrë përsipër këtë detyrë, kryeministri i vendit a do të vijnë detyrimisht para disa përgjegjësive ose një lloj presioni nga ana e OSBE-s? M'vjen shumë keq që them këtë, sepse jemi momente me rëndësi të madhe për fatet e Shqipërisë e shqiptarëve, po kryeministri po demonstron një sjellje shumë kontroverse politike dhe shumë diletanteske në marrëdhëniet ndërkombëtare. Them kontroverse sepse ndryshe sillet me partinë e vet, ndryshe sillet me mazhorancën, ndryshe sillet me institucionet, ndryshe sillet me median dhe ky kontroversitet i përmbajtjes së sjelljes së tij në marrëdhëniet ndërkombëtare do të jetë shumë problematik. Dhe në vend që ne ta përdorim këtë moment për të ngritur imazhin e reputacionin e vendit, në vend që ta përdorim për të shkëlqyer, siç thot vetë kryeministri, do të jetë një sfidë e cila do të na rëndojë në imazhin ndërkombëtar dhe do shpalos ndryshkun
falsitetin, varakun dhe Pse fasadën. besoni se vjen ky produkt dhe a do të ketë kosto në diplomaci? Pa dyshim që do ketë kosto në diplomasi, një nga problemet që vreta unë në fjalimin e tij, që është fjalimi që shpreh pak a shumë objektivat që do synon Shqipëria të realizojë përmes presidencës OSBE-s, ka të bëjë me dëmtimin rënd të strukturës diplomatike të Shqipërisë. Fjalimi, mënyra sjelljes së komunikimit edhe gjua trupore që demonstron diplomacia shqiptare është shumë e papërshtatshme, është në kundërshtim të plot me interesat që kemi ne për të performuar me shumë dinjitet, me kulturë dhe me etik, me sinqeritet dhe profesionalitet marrëdhënie ndërkombëtare. Mendoj se Ministria e Jashtme është pa udhëheqje për shumë kohësh. Nuk ka ministri i jashtëm është kryeministri formalisht, por kryeministri nuk i dedikohet fare asaj pune, ndërkohë që drejtuesit konkret të Ministrisë Punëve të Jashtme nuk e kanë mandatin, legitimitetin dhe kredencialet për të udhëhequr ministrinë, por mbi gjitha nuk kanë eksperiencën dhe kulturën e duhur. Në një situatë kaq të rëndësishme për Shqipërinë, ne kemi mangësi serioze në leadershipin diplomatik dhe unë jam i sigurt që kjo do të reflektohet edhe në drejtimin e OSBE-s. Madje ju e keni vënë re në fjalim se evitohen disa elementë të rëndësishëm, thoni ju, kur flasim edhe për objektivat e OSBE-s, madje kryeministri e bën qëllimshëm, keni thënë disi në analizën tuaj. Po ne rikujtojmë se ka edhe një konflikt të brendshëm që vjon ndërkohë që ne marrim kryesimin e OSBE-s, ai mes institucioneve më të rëndësishme, kryeministrit, parlamentit, presidentit të vendit, për cilin ka nisur edhe një procedurë shkarkimi. Po, një nga misionet kryesore të OSBE-s është për të mbajtur gjallë dialogun politik në nivel ndërkombëtar, po dialogun politik edhe ndër faktorin politik, ndër etnik, gjeopolitik, sepse është organizatë e madhe dhe me 3 hapësira brenda saj. Por që mund të lançojmë në aspektin e dialogut politik në OSBE në nivel multilateral, kur ne kemi probleme shumë serioze, ne jo vetëm që na mungon dialogu, po dialogu po bëhet faktor që gërryen jetën politike dhe institucionale të Shqipërisë. Mungesa dialogut politik ka rënuar marrëdhëniet midis majorancës opozitës dhe çështme serioze, mungesa dialogut dhe bashkëpunimit ndërinstitucional është një nga pengesat kryesore të funksionimit të kushtetues së ligjit në Shqipëri. Problemet që ka hapur majoranca me presidentin e Republikës janë totalisht të papranueshme. Unë mendoj se presidenca është në pozitat e mbrojtjes parimeve themelore kushtetuese dhe parimeve dhe vlerave kryesore të demokracisë, që kanë të bëjnë me ngritjen e institucioneve të drejtësisë të pavarura, me integritet dhe profesionalitet në mënyrë të balancuar midis tyre. Nga ana tjetër vrem që majoranca vazhdon në mënyrë arrogante, brutale, pa kurfar argumentit, madje edhe në këto ditë shumë të vështira të pastërmetit, pikërisht të synojë të realizojë të kundërtën, kapjen, kontrollin dhe keq menaxhimin e institucioneve drejtësisë. A është e guximshme ta themi që marrja e kryesimit të OSBE-s ndoshta nuk na favorizon kësaj radhe, por na penalizon duke nxjerrë në pa problemet ose plagët më të mëdha të demokracisë së momentit? Është për ta shumë keq se ky do të ishte një moment i shkëlqyer në historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare diplomacisë shqiptare dhe do të ishte moment për të lançuar vlerat e identitetit dhe të kontributeve të Shqipërisë në marrëdhëniet e sistemit ndërkombëtar. Por realiteti nuk e ndihmon mjerisht Shqipërinë. Momenti historik në të cilin ndodhet Shqipëria nuk është i favorshëm. Problemet e sigurisë, stabilitetit të brendshëm, mungesa e dialogut politik dhe institucional, shkelja e lirive drejta dhe themelore të njerëzit, sidomos liria shpresë dhe medias, dhe problemet serioze që kemi me zgjedhjet janë të gjitha objekt kritike të vazhdueshme nga OSBE-ja për Shqipërinë. Fakti që kemi një mision të OSBE-s të instaluar në Shqipëri do të thotë që nevoja e prezencës, asistimit, e monitorimit, e vlerësimit, të raportimit nga OSBE-ja është shumë madhe për Shqipërinë. Zoti Bashkurti, kënaqësi të na sillni analizën tuaj në studio. Faleminderit. Faleminderit shumë juve. Të nderuar shikues, vetëm pas pak në ekranin e A2 do të ndiqni nisërin ndërtimi i banesave të dëmtuara në Durrës nën asistencën e grupeve izraelite, ndërsa Shiaku ngjan si një sken krimi. Më shumë banesa vendoset perimetri i sigurisë, ndërsa në janar mblidhet konferenca ndërkombëtare e donatorëve për Shqipërinë. Tërmeti shtyn për në janar draftin e opozitës për reformën zgjedhore, ndërkohë aleatët e Bashës janë të ndarë për të ulur në tryezën e rindërtimit të thirrur nga Edi Rama. Dhe rikthehemi sërish bashkë në këtë transmetim të drejt për të ndarë të tjera informacione. Konferenca e donatorëve ndërkombëtar në ndihmë të Shqipërisë do të mbahet në janar. Deklarata erdhi nga presidenti i Francës, Emmanuel Macron, gjatë mbledhjes së liderëve të Këshillit Evropian në Bruksel. Ai bëri thirrje për të kontribuar në rindërtimin e zonave të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit, ndërsa idenë e konferencës së donatorëve e dha fillimisht në samitin e NATO-s në Londër.
de ce qui s'est passé en Albanie. Je veux ici adresser un message de solidarité à l'égard. Do të flasim dhe për ato që ka ndodhur në Shqipëri dhe dua të jap një mesazh solidariteti për popullin shqiptar. Do të organizojmë një konferencë ndërkombëtare donatorësh për të qenë sa më pranë Shqipërisë në këto momente të vështira, ku dhjetra persona kanë humbur jetën dhe mijëra të tjerë banesat. Bien souvent, mais surtout leur logement aussi et qui sont dans le dénuement le plus extrême. Do të jetoja në këtë pallac së bashku me fëmijët dhe familjen time. Kur themi që është e sigurt, është e sigurt. Koloneli izraelit që drejton grupin e ardhur në Shqipëri pas tërmetit siguroi me këto fjalë banorët e një pallati në Durrës pas vlerësimit të dëmeve atje. Punojësit e ndërtimit të bashkisë së Durrësit në mbikëqyrjen e ekipit ushtarak izraelit kanë nisur ndërtimin e mureve dhe riparimet e nevojshme në një pallat banimi në Durrës. Ekipi izraelit është kujdesur që suvatimet dhe brezat e mureve të bëhen ashtu siç duhet, në mënyrë që muri të jetë sa më rezistent dhe përrethojë të japë më shumë siguri. Duke ju përgjigjur shqetësimit të qytetarëve, mbi nisjen e riparimeve dhe sigurisë së pallatit, koloneli që drejton ekipin ushtarak izraelit ka dhënë këtë deklaratë. I would live in this apartment. I would live with my kids. Unë mund të vi të jetoj në këtë apartament së bashku me fëmijët e mi. Ne jemi shumë profesional. Kur bëhet fjalë për qytetarë dhe familjet e tyre. Kur ne themi që godina është e sigurt, është e sigurt. Kur themi që duhet riparuar, duhet riparuar. Dhe kur themi që duhet të shëmbët, atëherë do të shëmbët. When we say it should be demolished, it should be demolished. Janë mbi 100 punonjës ndërtimi që janë punësuar nga Bashkia e Durrësit për një periudhë 3 mujore, të cilët do të shërbejnë për riparimin e godinave që nuk kanë dëme në strukturat e tyre. Edhe qyteza e Shijakut ishte një ndër zonat që u prek më rënd nga tërmeti 26 nëntorit. Qyteza ngjan si një skem krimi me shirita dhe kryqet kuq të vizatuara në godina. Disa prej banorëve shprehen se ende nuk kanë marrë një përgjigje për shkallën e dëmtimit të banesave të tyre. Pallate të dëmtuar dhe të rrethuar me shirit, disa të shënjuar me kryqin e kuq dhe banorë që përpiqen të shpëtojnë çdo mundin nga banesat e tyre. Është kjo panorama që të shfaqet rrugëve të Shijakut. Edhe në këtë qytet dëmet janë të shumta, jo vetëm për shkak të afërsisë me epiqendrën e tërmetit të 26 nëntorit, por edhe për faktin që disa prej pasgoditjeve të tërmetit e kanë patur epiqendrën në Shijak. Një lokal që dikur është menduar për të shitur nga pronarët e tij, por sot së bashku me 5 katet e këtij objekti duhet të shembet për shkak të dëmtimeve të marra. Kjo është situata që paraqitet në zonën e Shijakut, një zonë tepër e dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Deri më tani llogariten rreth 1000 objekte, të cilat pritet që të prishen në ditët në vijim. Edhe pse kanë kaluar më tepër se 2 javë nga tërmeti shkatrimtar, një pjesë e banorëve janë ende të paqartë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre, ndërsa kanë probleme edhe me strehimin. Kanë ardhur herë që kanë pa, jo ato maqedonë, po nuk na japin përgjigje se çfarë do bëhet, as jo, s'po. Do mlihet komisioni thonë, të japin rezultatin, po jo. Por te tu janë pa shtëpi, mezi shtornona ne ka vëllezër me ka i dhon, ata janë ngush për vete. Bashkisë jo mora si nima si jos. Jam prek shumë. Gjysma qatis ka ra, mori është qa komplet. Dy shtëpia banesa për para me janë të rënume. Unë këto 2-3 ditë me zor hyje derte, mori qatia të ra, unë kam tërnitin edhe shumë. Nuk është marrë asnjë mas për strehimin? Absolutisht, kur kam folur në bashkit, dhe shi unë harrush fare se kanë menin ke lugina. Ata apelojnë që strukturat të vendosin një ore më parë mbi gjendjen e godinave dhe të japin zgjidhje për mënyrën se si dhe ku do të strehohen. Tërmeti e ka nxjerrë jashtë funksionit spitalin e Laçit, ai do të shembet për të ndërtuar një godinë e re, ndërsa urgjenca nga çadra përkohësisht është vendosur në ambientet e një kishe. Spitali Laçi do të prishet për të ndërtuar një godinë e re. Tërmeti 26 nëntorit e ka nxjerrë jashtë funksionit. Të gjitha shërbimet dhe vizitat e planifikuara janë zhvendosur në Spitalin e Lezhës dhe të Mamurasit, ndërsa urgjenca nga sot është vendosur në ambientet e një kishe. Emergjencës për Laçin janë vendosur në ambientet që ju shikoni, ambientet të cilët janë përshtatur për të përballuar emergjencat për gjithë zonën. Kapaciteti shtretërve është po ai që ka qenë,
dhe emergjenca do të përballoj po atë emergjencë që më parë ka pasur dhe do kryej po atë rol që më parë ka pasur. Pas tërmetit, shërbimi i urgjencës është dhënë në çadra për banorët e Laçit, por edhe qëndrimi në ambientet e kishës do të jetë i përkohshëm. Mendojmë që urgjenca këtu do qëndrojë një maksimum 2 javor, kohë në të cilën do merren masa për ndërtimin e urgjencës të re pranë ambienteve të spitalit, të oborrit të spitalit përpashëm. 12 objekte shëndetësore janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit. Ministri e Shëndetësisë nga Mamurasi deklaroi se një pjesë do të rikonstruktohen së shpejti, ndërsa të tjerë kanë hyrë në planin e rindërtimit. Për dëmtimet e lehta ne kemi marrë masat që të mundet që të ristrukturojmë dhe kemi filluar punën për rehabilitimin e këtyre qendrave që kanë patur dëmtimet lehta, kurse për ato që kanë patur dëmtime serioze, ku futet edhe qendra shëndetësore Mamurasi, që është një qendër shëndetësore që ofron shërbime 24 orëshe, të mundemi që ta transferojmë. Gjatë ditëve pas tërmetit janë kryer mbi 6.000 vizita mjekësore dhe rreth 1.500 vaksinime kundër gripit tek banorët që janë sistemuar në hotele. Mes banorëve të strehuar në hotelet e Shëngjinit izolohet një rast me sëmundjen e zgjebës. I prekur është një fëmijë 5 vjeç, ndërkohë gjithë familja e tij po mbahet në mbikëqyrje dhe me trajtim specifik. Zgjebja është sëmundje infektive e cila përhapet nga kushtet jo të mira higjieno-sanitare dhe përmes kontaktit me lëkurën. Kryeministri Rama shkoi në Durrës ku vizitoi familjet Meçia dhe Gjana që humbën disa pjesëtar nga tërmeti i 26 nëntorit. Ata sot janë akomoduar në banesa të reja për t'i ndihmuar që të vazhdojnë jetën. Në familjen Meçia, kryeministri u takua me kryefamiljarin Ajeti, i cili humbi gruan, vajzën dhe mbesën, të cilat mbeten në rrënojat e pallatit 6 katësh në Durrës. Rama garantoi familjen për mbështetjen e qeverisë edhe në familjen Gjana, e cila humbi një antar të saj. Kreu i qeverisë dha të njëjtat mesazhe. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ishte në zonën e plazhit në Durrës, kreu i opozitës tha se 3 javë pas tragjedisë së 26 nëntorit, qytetarët janë të paqartë se çfarë do të bëhet me banesat e tyre. Kjo për shkak të keq menaxhimit nga shteti. Qeveria nuk ndërmerr asnjë veprim, vetëm show, vetëm përqeshje me fatkeqësinë. Kjo është e papranueshme, u shpreh Basha. Lideri i opozitës tha se është alarmante që ende sot nuk kemi evidentimin e plotë se sa banor janë pas tre, sa banesa dhe pallate janë dëmtuar dhe cilat janë shkollat tek të cilët duhet të ndërhyet. Tërmeti shtyn për në janar dhe draftin e opozitës për reformën zgjedhore. Opozita duket se është e vetëdijshme se shanset që të kapa fatin e dhjetorit për reformën zgjedhore janë të pakta, por aleatët e PD-s kërkojnë që shtyrja mos të jetë pafund. Aleatët e Bashës janë të ndarë për të ulur në tryezën e rindërtimit të thirrur tashmë nga Edi Rama. Veç dëmeve materiale, tërmeti 26 nëntorit solli dhe pasoja politike. Shpresat e opozitës për të finalizuar draftin për reformën zgjedhore janë shtyrë me 1 muaj. Situata e tërmetit natyrisht që pezulloi deri diku, tashmë ka rifilluar puna, ka një grup pune ku gjithë partitë politike opozitare kanë antarët e tyre në këtë grup pune, ku thonë fjalën e tyre, edhe për pika të ndryshme të reformës zgjedhore po punohet dhe së shpejti. Nuk besoj që kjo mund të mbarojë brenda këtij viti, duke pas parasysh që jemi para festave edhe situatën që kalum nga tërmeti, por brenda muajit janar opozita do ketë gati propozimin e saj për reformën zgjedhore. Kreu i LZHK insiston që reforma mos shtyhet pafund. Po kur ka vlerë kjo reformë? Qofse zgjedhjet do i bëjmë për 3-4 muaj. Qofse zgjedhjet janë 2021, unë personalisht nuk do të merrem më me këtë reformë, se s'ka asnjë vlerë. Shei pohon se deri më tani aleati i madh nuk i ka dëgjuar propozimet e tij, veçanërisht sa i përket ndryshimit të sistemit zgjedhor. Shumë pak, me thënë drejtë. Kështu që nga kjo pikpamje, drafti është një më shumë në mbrojtje të votës lirë se sa ka element të ndryshimit të sistemit. Duket sikur opozita dhe mazhoranca do të shkojnë drejt një bashkimi draftesh. Basha shpreh i gatshëm për dialog, por jo për shtrëngime duarsh. Zhbllokimi i dialogut politik për reformën zgjedhore sipas propozimit të shtatorit, reforma zgjedhore dhe vullneti i qytetarëve përcaktojnë cilësinë e demokracisë, jo fotot
dhe shfaqet midis kryetarit qeverisë dhe kryetarit opozitës. Ju faleminderit. Si Basha mendon edhe Dashamir Shehi, edhe kur pyetet për ftesën ndaj opozitës në tryezën e rindërtimit nga tërmeti. Mënyra uljemi, propozimet tona i kena bërë, projektin ton financiar e afrum, solidaritetin njerëzor e kemi afru, ta thash një lloj heshtje politike e kemi bërë, tash për të ullë, për t'i bërë qefin zoti Rama, të rrimë dhe ke mozaiku ne ky guri gri i opozitës, ka të se bëjmë të. Fotografitë nuk i do as Agronduka, por është i bindur se një rol mund ta luaj. Kontributi real, sipas me, është të monitoroj realizimin e fondeve të përcaktuara për riparimin e dëmeve të tërmetit. Qindra të dënuar pritet të përfitojnë nga amnistia e parashikuar për këtë fundvit. Ministre e Drejtësisë Etilda Gjonaj bëri me dije kategoritë që përfitojnë, ndërsa shtoi se nevojitet mbrojtje e veçantë për drejtuesit e burgjeve në vend. Qeveria do të shqyrtojë javën e ardhshme vendimin e Ministrisë së Drejtësisë për amnistinë e fundvitit. Donse nuk ka një numër të saktë të dënuarve që do të lirohen nga qelit. Kategoritë kryesore që përfitojnë janë 3. Një amnisti për herë të fundit u ndërmor në vitin 2016. Ministria e Drejtësisë ka depozituar propozimin e saj në Këshillin e Ministrave dhe Këshilli i Ministrave do ta miratojë ditët në vijim, duke përfshirë të gjitha kategoritë të cilat ne kemi pasur më shumë prioritet, siç janë kategoritë e grave, të miturve, por njëkohësisht dhe ata të cilët janë të moshuar. Në Komisionin e Ligjeve, Ministria Gjonaj pranoi se drejtuesit e burgjeve janë kërcënuar, ndaj do merren masa për ruajtjen e tyre. Një strukturë të posaçme, e cila është konsideruar shumë e rëndësishme për të funksionuar në sistemin e burgjeve, që ka të bëjë me një ndjekjen dhe monitorimin e zbatimit të 41 bis, do të jetë një strukturë e posaçme pranë Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve, dhe e dyta do të jetë një strukturë e cila do të garantojë dhe do të kryej mbrojtjen e posaçme të atyre punojësve, drejtuesve të policisë së burgjeve apo drejtuesve të institucioneve në rastet kur do të kenë kërcënime apo do të gjenden para rrezikshmërisë nga subjektet të cilat do të jenë subjektet të cilët kërcënojnë. Prej kërcënimeve mësohet se ka rënë dhe vetë drejtori i përgjithshëm i burgjeve Agimi Ismaili, rast për të cilin kanë nisur hetimet. Afati i fiskalizimit është shtyrë sërish kësaj radhe nga deputetët e Kuvendit që kanë vendosur datën 1 shtator 2020 si piknisjen e sistemit të ri. Zbatimi do të jetë gradual, ndërsa për biznesin e vogël premtohet akses në sistemin falas. Deputetët e opozitës votuan kundër projektligjit me argumentin se parat mund të përdoren për rindërtimin pas tërmetit. Fiskalizimi do të nisë më vonë nga sa ishte parashikuar nga Ministria e Financave. Deputetët e Komisionit të Ekonomisë kanë vendosur të shtyjnë hyrjen në fuqi të këtij ligji nga 1 shtatori 2020, fillimisht për bizneset e mëdha me qarkullim mbi 8 milion lek në vit, por të bëri detyrueshëm më pas nga 1 janari për biznesin e mesëm dhe të vogël, si dhe për transaksionet mes sipërmarrjes dhe qeverisë. Ndërkohë nga 1 korriku 2021 do të fiskalizohen edhe pagesat pa para në dorë ndërmjet bizneseve. Ligjvënësi mendon me të drejtë që tatim paguesit dhe ju keni nevojë për më shumë kohë, për informacion, për përgatitje, për aktet ligjore, për aktet në ligjore, dhe 1 shtatori është në ndihmën tuaj. Duhet të përgatiteni, ja ushtym kohën. Po të filloj me bizneset e mëdha, filloj me 5%, me 2% e bizneseve, të cilët kanë dhe infrastrukturën, kanë dhe njohurinë, kanë edhe buxhetet dhe financimin, kanë edhe know-how, kanë edhe ekspertizën financiare për të implementuar një gjë të tillë. Dhe vetëm pasi që ne jemi të bindur, ju të parë jeni të bindur që kjo funksionon dhe është kuptuar dhe mirë kuptuar, të përfshin pastaj dhe gjithë bazën. Deputetët e opozitës votuan kundër këtij projektligji me argumentin se nuk është i nevojshëm zëvendësimi i sistemit aktual fiskal dhe se këto para mund të shpenzohen për rindërtimin. E votoj kundër sepse mendoj që 40 milion euro që vjen në shërbim të këtij sistemi të ri, që ti përshtatemi teknologjisë, e quaj luks. Këto 40 milion euro mund të shkonin në shërbim të katastrofës së tërmetit që ka ndodhur së fundmi. Për bizneset e vogla, fiskalizimi do të vi pa kosto, pasi do të ofrohet akses falas në sistemin qendror. Nuk do kenë nevojë instalim pajisjesh
softverike apo pajisje hardware kasa fiskale, por do kenë akses direkt të kjo platformë qendrore dhe do fiskalizojnë aty faturat e tyre. Bëhet fjalë për ata tatim pagues që janë deri në fashën e 2 milionshit, pra janë përjashtuar nga tatimi mbi vlerën e shtuar dhe kemi menduar që limiti i transaksioneve të jetë jo më shumë se një faturë në ditë. Mos ja kufizoni numrin e faturave nga një në ditë. Mos ja kufizoni. Do me thënë, jepni një lehtësi dhe indirekt ja merrni duke i kufizuar numrin. Sipas Ministrisë së Financave, mbi 80.000 biznese do të kalojnë nga sistemi i kasave në atë të faturave elektronike, ndërsa kostoja për biznes llogaritet në 17.400 lekë në vit. Vetëm pas pak në ekranin ton do të ndiqni, sot pritet zyrtarizimi i koalicioni qeverisës në Kosovë. Në negociata me vetëvendosjen, Lidhja Demokratike e Kosovës kërkoi garanci për postin e presidentit. Konservatorët fitore historike në zgjedhjet e përgjithshme në Mbretërinë e Bashkuar, triumf i rëndësishëm për kryeministrin Johnson dhe sfidën e tij për Brexit. Laboristët pësuan humbjen më të rëndë të dekadave të fundit. Derbi i kryeqytetit hyn në fazën e nxehtë të tij, Partizani kërkon të ruaj kreun e renditjes, ndërsa Tirana t'i jap fund detyrisë negative, e cila zgjat prej 6 vitesh. E ne do të mbetemi me informacione në Kosovë. Pritet sot të finalizohet koalicioni qeverisës ndërmjet vetëvendosjes dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. LDK e Kosovës ka kushtëzuar bisedimet për marrëveshjen e bashkëqeverisjes me lëvizjen vetëvendosje, duke kërkuar garanci për postin e presidentit. Albin Kurti nuk i ka komentuar negociatat, ndërsa shprehet i bindur për formimin e qeverisë së re. Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje vazhdojnë bisedimet për marrëveshjen e bashkëqeverisjes. Albin Kurti bëri me dije se ka pasur përparim në negociatat mes dy partive, ndërsa nuk pranoi të tregonte se në çfarë pike kanë arritur bisedimet. Vullnet të mirë ka, jemi marrë vesh që të vazhdojmë shpejt drejt marrëveshjes, sepse populli ka vendosur ashtu. Nuk është këtu çështja e pëlqesave të ndërsjellta, se një domosdoshmërie që na ka imponuar 6 tetor. Nga ana tjetër, LDK përsëriti kërkesën e saj që në marrëveshjen me lëvizjen vetëvendosje të futet edhe posti i presidentit, madje për këtë kërkon edhe zotim. Ky post duhet të jetë pjesë e diskutimit, nëse ne duhet kemi një partneritet, nëse duam që ne postin e presidentit ta kemi si shkas për ta prishur qeverinë apo për ta rrëzuar njëri tjetrin në pranverën e vitit 2020, atëherë kjo është okay. Zgjedhjet e parakohshme të 6 tetorit u fituan nga lëvizja vetëvendosje me një diferencë shumë të vogël nga LDK. Kurti ka bërë me dije se nuk heq dorë nga posti i kryeministrit dhe sipas raportimeve të mediave të Kosovës, palët janë dakordsuar për ndarjen e posteve ministrore, ndërkohë presidenti Hashim Thaçi ka thirrur seancën konstituive të legjislaturës së 7 të kuvendit me 24 dhjetor. Konservatorët kanë arritur një fitore historike në zgjedhjet e përgjithshme në Mbretërinë e Bashkuar. Triumf i rëndësishëm për kryeministrin Johnson, që thekson se do të përmbyll divorcin nga Bashkimi Evropian. Nga ana tjetër, laboristët britanik kanë pësuar humbjen më të rëndë të viteve të fundit. Fitore historike për konservatorët e Boris Johnson në zgjedhjet e përgjithshme të Mbretërisë së Bashkuar. Partia e kryeministrit zotëron majorancë të plotë në dhomën e komunëve, duke triumfuar me 363 deputet nga 650 në total. Për Johnson, ky ishte një mesazh i qartë i popullit britanik për qeverinë e tij. Qeverisë konservatore i është dhënë një mandat i ri i fuqishëm për të përmbyllur Brexit, gjithashtu për të bashkuar vendin dhe për të ecur përpara duke u fokusuar në prioritete për popullin britanik. Rezultati i këtyre zgjedhjeve u garanton konservatorëve një qeverisje të sigurt dhe pa probleme për 5 vite të ardhshme. Johnson arriti në këtë sukses historik, duke sfiduar të gjitha shanset, mori drejtimin e qeverisë në kohë krize të thellë dhe premtoi se do të arrinte një marrëveshje të re për Brexit me Bashkimin Evropian dhe ja doli. Kërkoi zgjedhje të parakohshme, duke sfiduar dhe kundërshtarët brenda partisë së tij dhe në fund arriti të fitonte dhe këtë bast politik, duke hyrë në garë me një pasiguri të madhe, pasi një pjesë e lartë votuesish ishin ende të pavendosur.
Nga ana tjetër është Partia Laboriste që ka marrë ndoshta goditjen më të rëndë gjatë viteve të fundit. Plani i liderit Jeremy Corbyn për Brexit u refuzua ndjeshëm, pasi ofronte vetëm shtyrje të divorcit nga BE dhe mbajtjen e një referendumi të ri. Dua ta bëj të qartë se nuk do të drejtoj partinë në zgjedhjet e ardhshme. Brenda partisë son do të filloj tani një proces reflektimi për këtë rezultat dhe për politikat që do të çojmë përpara. E vetmja gjë që duan britanikët që pasqyrohet nga rezultati i zgjedhjeve është të përmbyllet maksi i tyre Brexit një herë mirë dhe që qeveria të vazhdojë me tema të tjera shumë të rëndësishme, siç është sistemi i përkujdesjes shëndetësore. Rezultati i zgjedhjeve të përgjithshme duket se ka sjellë përçarje të reja për Mbretërinë e Bashkuar. Fitoria bindëse e Partisë Nacionaliste Skoceze ka shtyrë lideren Nicola Sturgeon që të kërkojë një tjetër referendum për shkëputje nga Britania. Ajo foli ashpër kundër konservatorëve duke theksuar se nuk kanë të drejtë të nxjerrin Skocinë jashtë Bashkimit Evropian. Nuk pretendoj se çdo person që votoi SNP mbështet pavarësinë, por kjo është një mbështetje fortë për Skocinë që ne të vendosim vetë ardhmen tonë. Nuk mund të pranojmë një qeveri konservatore të cilën nuk e votuam dhe nuk mund të pranojmë jetën si një kombi jashtë Bashkimit Evropian. Prandaj referendumi për pavarësi që ishte në zemër të fushatës së SNP ka një mandat të rinovuar, rifreskuar dhe shumë të fuqishëm. A renewed, refreshed, strengthened mandate for that. Thellohet kriza diplomatike mes Rusisë dhe Gjermanisë që nisi pas vrasjes së një separatisti çeçen në Berlin. Moska therriti ambasadorin gjerman për t'i komunikuar dëbimin e 2 diplomatëve të tij nga Rusia. Ministria e Jashtme gjermane reagoi menjëherë për këtë vendim, të cilin e konsideroi të gabuar dhe të pajustifikuar. Por Moska përgënjeshtroi Berlinin duke theksuar se kërkoi prej kohësh ekstradimin e atij që presidenti Putin e konsideronte një bandit dhe terrorist antirus. Ndërkohë hetuesit gjerman vazhdojnë të shqyrtojnë historinë e spionazhit të vitit. Për mediat ndërkombëtare, vrasja e çeçenit në zemër të Berlinit konfirmon ekzistencën e një skuadre vrasësish, të cilën Putin e përdor për të eliminuar disidentët në përbot. Është momenti për të njohur me të rejat nga sporti, një derbi për të fituar. Partizani kërkon të bindë në fushë, ndërsa Tirana me Emanuel Egbo në stol synon t'i afrohet pretendentëve dhe t'i jap fund e curisë negative që zgjat prej afro 6 vitesh. 3 pikët në duelin e kësaj të premte në stadiumin kombëtar duken detyrim për të dyja skuadrat. Ky së premtes do të jetë një derbi si asnjë tjetër. Partizani Tirana do të jetë ndeshja e parë superiores që luhet në stadiumin e ri, i cili shtohet spektaklit të tifozëve. Një betejë e përjetshme dominuar nga Partizani në vitet e fundit. Vazhdimësia pa humbje duket një detyrim për trajnerin, i cili për rezultatin është gati të heqë dorë nga loja e bukur. Gjithë këto vite Partizani ka marrë rezultate pozitive në derbi dhe synojmë të ruajmë vazhdimsinë. Në derbi nuk ka favorit. Ai që vlen është aspekti psikologjik. Tirana ka një skuadër cilësore dhe padyshim që e shoh ende si pretendent për titullin, por shpresoj të rikthehen në garë në javën pas derbit. Jam pragmatist në jetë dhe i tillë mundohem të jem edhe në futboll. Natyrisht do të hiqja dorë nga loja e bukur për rezultatin në derbi, edhe pse zakonisht rezultati vjen si rrjedhoje lojës së mirë. Në stolin bardhë blu do të jetë Emanuel Egbo për herë të parë në rolin e një trajneri në derbi. I mësuar të fitoj këto super sfida si lojtar, ish portieri kërkon maksimumin edhe tani në stol, edhe pse nuk e sheh veten si zgjedhja afatgjatë e Tirana. Ne nuk mund ta flasim për objektiva, rëndësishme është një ndeshje rare që duhet të fitoje. Ne do futem në ndeshje pa tu marrë maksimumi. Mendon të ardhmen që të vazhdosh punën te Tirana ndoshta deri në fund të sezonit? Jo, sepse unë mendoj që Tirana ka nevojë për një trajner pak me shumë eksperiencë. Partizani Tirana luhet këtë të premte prej orës 19 në stadiumin e ri kombëtar. Dhe është momenti për të njohur me kushtet e motit edhe në këtë ditë dhjetori, një mëngjes me diell, por si janë orët e ardhshme, na e thot Tanja Porja. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues, adyshjene në fakt dita e sotme për të ereshjeve që kanë rënë gjatë natës, pritet të ketë një përmirësim të përkohshëm gjatë pjesës më të madhe të ditës së sotme, por presim sonte vonë në mbrëmje dhe duke i afruar mes natës një sistem ereshje intensive
fillimisht në zonat perëndimore dhe gradualisht rreshjet do të prekin të gjithë territorin, theksoj që rreshjet do të jenë me intensitet mesatar dhe të lartë në pjesën më të madhe të Shqipërisë, presim rreshje dëbore të dëndura dëbore sonte gjatë natës në zonat malore, mbi 1000 metra lartësi nga niveli i detit. Ndërkohë, kjo situatë problematike do thosh avion deri mes ditën e së shtunës, kur nis kthjellimi i motit gradualisht në territor, duke bërë që mbrëmja e së shtunës dhe gjithë e diela të vijojë me mot të kthjellët. Edhe fillimi i javës që vjen do të jetë me mot të kthjellët. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rritje të lehtë të vlerave termike në mëngjesin e sotëm. Rritja vijon e lehtë dhe graduale dhe gjatë fundjavës. Më e ndjeshme kjo rritje do jetë në orët e mesditës dhe kryesisht mesditën e së dielës, kur presim që maksimumi në rang territorit të ngjitet mbi 16 gradë Celsius, vlera këto të paktën 4 gradë mbi vlerat tipike të dhjetorit. Dhe nuk mbetet me kaq, por nga e hëna dhe në vijim deri nga data 24 dhjetor, temperatura do të jenë relativisht të larta, pra rreth 2 apo 3 gradë mbi vlerat tipike të dhjetorit. Ky është informacioni jo vetëm për sot, por edhe për fundjavën, po ashtu një shikim më afatgjatë deri nga data 24 mbi tendencat termike në të gjithë territorin shqiptar, Alba. Tanja Porja, faleminderit që ishe edhe këtë mëngjes me ne, të presim edhe në orët e tjera të transmetimit për të përditësuar motin. Ndërkohë ne rishojmë edhe një herë bashkë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Më 19 dhjetor bëhet betimi 8 antarëve të SPAK tek presidenti i Republikës me shkrirjen e krimeve të rënda, prokurorët përkatës u caktuan në detyra të tjera. Pedagogët e gazetarisë dhe juridikut kundërshtojnë miratimin e paketës anti-shpifje nga mazhoranca, është cënimi i lirisë së medjas. Sot pritet zyrtarizimi i koalicionit qeverisës në Kosovë. Në negociata me vetëvendosjen, Lidhja Demokratike e Kosovës kërkoi garanci për postin e presidentit. Konservatorët kanë arritur një fitore historike në zgjedhjet e përgjithshme në Mbretërinë e Bashkuar. Laboristët kanë pësuar humbjen më të rëndë të dekadave të fundit. Kjo ishte e gjitha e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj që na ndoqët sërish. Bashkë ritakohemi në orën 13. Deri atëherë ju vazhdoni qëndroni me ekranin e A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.